ish nën kryetari i Bashkisë së Durrësit, Florian Tahiri, dhe do rreqet nga ky funksion pak ditë më parë, pasi u përfshi në listën e kandidatëve për deputet të kampit opozitar për zgjedhjet e 25 prillit. Për Adrianet, kryetari i shoqatës Çamëria për Durrësin dhe antari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, tregon se pas ofertës për të përfaqësuar në zgjedhje këtë forcë politike, dha dorëheqjen duke cilësuar një detyrim moral këtë akt. Gjëja që më bindi më shumë për të marrë këtë vendim është marrëveshja midis Partisë Demokratike dhe PD-s, sipas së cilës qeveria e ardhshme ka marrë përsipër zgjidhjen e çështjes çame në rrugë ligjore. Shpreh zoti Tahiri. Është më së vërtetë që prej 5 vitesh unë mbaja postin e nënkryetarit Bashkisë Durrësit, postë të cilit besoj që e kam respektuar dhe jam munduar të bëj më të mirën e mundshme për qytetin tim. Ndërkohë që në momentet e fundit që erdhën zgjedhjet parlamentare, më erdhi oferta dhe mundësia që të përfaqësoje Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila është e vetmja parti që ka në preambulin e saj zgjidhjen e çështjes kombëtare dhe në veçantë zgjidhjen e çështjes çame. Unë duke qenë njëkohësisht dhe kryetar i shoqatës Çamëria për Durrësin, vendosa që t'i bashkohem kësaj partie, ndërkohë që ndër vite historikisht për 11 vitesh unë jam antar i kësaj partie, duke marr pjesë në të gjitha aktivitetet e saj. Dhe erdhi momenti kur më ftuan për të bërë kandidat dhe pikërisht për të dhënë dorëheqjen nga bashkia, që ishte një detyrim morali imi, pra aqkosa bashkia është një parti tjetër dhe unë i bashkohem kampit opozitar nëpërmjet PD-s. Gjëja që më bindi më shumë për të marrë këtë vendim është pikërisht marrëveshja që ka bërë PD-u me Partinë Demokratike. Qeveria e ardhshme ka marrë përsipër zgjidhjen e çështjes çame në rrugë ligjore nëpërmjet të konventeve të drejtave të njerëzit. Për Adrianet, kandidati për deputet i zgjedhjeve të 25 prillit të Aleancës për Ndryshim, shpjegon se Durrësi do të jetë në qendër të vëmendjes së tij në çdo detyrë që ai do të kryejë. Unë, ashtu sikur e thash, kam qëndruar për prej 5 vitesh si nënkryetar i qytetit Durrësit. Unë synoj fort përveç çështjes kombëtare, pra zgjidhjes çështjes çame, e cila është në gjenezën time, prej origjinës time, lobimi im dhe përkushtimi im ndaj qytetit tim nuk do mungoj kurrë në çfarëdo lloj situatës, qoftë biznes privat, apo qoftë në botën akademike, apo qoftë në botën politike, të ardhshme apo zyrtare, unë gjithmonë do përkrah dhe do mbështes maksimumin për qytetin tim, duke lobuar për investitorët tuaj, duke lobuar për sa më shumë mirëqenie, për turizmin, për bukuritë e qytetit tonë. Për fat keq, vitet e fundit na është zbehur pak ajo krenaria e madhe që ne kemi pas për qytetin, por kam shpresën që shumë shpejt qyteti Durrësi do marrë vëmendjen që meriton. Florian Tahiri është rënditur i 10-ti në listën e kandidatëve për deputet të Aleancës për Ndryshim të Qarku Durrës për zgjedhjet e 25 prillit. Megjithatë, ai thotë se pavarësisht se ky numër nuk i përket listës fituese, vlerëson pjesëmarrjen dhe kontributin që i duhet të jap. Është e vërtetë që numri 10 nuk është pjesë e listës fituese, po themi, ndërkohë që dihen objektivat e koalicionit të Aleanca për Ndryshim ku dhe unë marr pjesë. Por e rëndësishme është pjesëmarrja dhe pa diskutim kontributi që unë duhet t'jap për Aleancën për Ndryshim dhe njëkohësisht shpresoj që këto vota të shkojnë edhe për zgjidhjen e çështjes çame. Ndërkohë që numri 10 besoj që është një numër shumë pozitiv dhe një numër ku qytetarët do kenë mundësi të votojnë numrin 10 Florian Tahiri, pra këtë rall ndryshe nga herët e tjera votohet kandidati dhe jo vetëm partia, pra kanë mundësi të zgjedhin Aleancën për Ndryshim dhe numrin 10 unë përfaqësoj. Kështu që ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit që të votojnë Aleancën për Ndryshim dhe numrin 10 Florian Tahiri që cilin unë përfaqësoj. Duke mos e fshehur emocionin, ish nënkryetari i Bashkisë së Durrësit, i cili do të garojë nën siglën e Aleancës për Ndryshim në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, e quan një sfidë që do dita përballoj me sukses fal pozitivitetit dhe energjisë që e karakterizon. Është emocionuese, patjetër, është një sfidë shumë e madhe, por që me pozitivitetin dhe me energjinë që më karakterizon, besoj që do ja dalim me sukses.